Fredi Beleri i dënuar me akuzën për korrupsion zgjedhor, doli nga burgu 5 ditë më parë që të merrte pjesë në seancën e parë të mbledhjes së Parlamentit Evropian. Ai ishte zgjedhur me votat e grekëve si eurodeputet i Greqisë. Sot në orën 16 përfundon leja e dhënë nga autoritetet shqiptare dhe Fredi Beleri, tashmë eurodeputeti i Greqisë, kthehet për të vuajtur pjesën e mbetur të dënimit në burgun e Fierit. Në këtë burg ndodhet gazetari ynë Mikel Marsi. Mikel, të përshëndes. A ka mbërritur Beleri? Doris, të përshëndes. Në fakt, ndodhe në ambientet e burgut të Fierit, ku nga momentin pritet që të mbri edhe Fredi Beleri, i cili do të vijoj të qëndroj në qeli e këti burgu deri në vitin tjetër. Në fakt, Fredi Beleri ka 5 ditë që ka lënë qelit e burgut të Fierit, duke shkuar në Athinë e më pas drejt Strasburgu të për të bërë betimi si eurodeputet i zgjedhur në 9 qershor të këtij viti nga Demokracia e Re në Greqi. Në fakt, deri në këtë moment, mendë situata është kjo, këtu nuk ka as mbështetës të ti, por as edhe një person tjetër cilin do të apres për të hyrë në ambjendet e këti burgu, por dhjetë që Fredi Beleri është dënuar nga gjukata e apelit me 2 vit e burg, ndërkohë që ka bërë 1 vit e 3 muaj dhe pritet që në ditën vijim Fredi Beleri të vazhdoj të qëndroj në qelin e burgut të Fierit. Në fakt, deri në këtë moment ai nuk ka mbritur, pritet që në ora 16 të mbrin ambjendet e burgut të Fierit për të vuajtur dënimin që ka marrë nga gjukata apelit. Faleminderit Mikel, qëndro në linjë për të rilidhur sërish atë këtij edicioni lajmësh për të rejat më të fundit.